të trembi. Po ky është një emision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Mua portalet më trembin. Në fakt sapo përcollëm një këngë që mos gaboj ishte këngë. Duhet të ketë një nga këngët e Sanremos të këtij edicioni të 2022-shit. Unë do ndalesha tek Sanremo i këtij viti jo për Sanremon vet, në fakt, po për një ngjarje që tronditi gjithë Shqipërinë. Njerëz që nuk e kanë parë kurrë, ndoshta nuk e dinë shumë se çfarë Sanremo. Të vetmi kontakt mund të kenë pasur atë daljen e Alketës para një viti, mos gabojnë Sanremo. Dhe e vetme gjë që dim për Sanremo është që një zonjush me emrin Antonella Berisha na pas kësht dalë në Sanremo. Mua më desh pak sforcim edhe të pyesja 2-3 vetë për të marrë verë se kush është kjo zonjusha. Njërë thash mos ka shkruar në një liber, të ketë bërë në një rol të rëndësishëm kinema, apo mos val ka bërë në një ekspozit të rëndësishme pikture. Mos është në një nga këto artistet e reja të artit, jo, nuk ishte asë një gjë nga këto. Ishte thjesht një personazh kalimtar, si shumë të tjerë, në për ekrane shqiptare, por gjëja që bëri buj, ishte deklarata e saj që është pjesë e Sanremos 2022. Dhe, jo vetëm kaq, po unë dëgjova sot, pa dëshirën time, po njerëzit zakonisht bërtasin me zë të lartë, dëgjova një grup të rinj, 4-5 veta, që bënin pushim, praktikisht zbritur nga ndërmarrja telefonike ku punonin, pra duke di një nga këto të teleperformant, jo teleperformant, ishte një nga këto si quhen call center po. Kishin zbritur për të ngrënë byrekun edhe për të pirë kafen e pushimit dhe flisin për pjesëmarrjen Antonella Berishës në Sanremo. Dhe unë futa të kuptoj vërtet çka ndodhur, sepse duke ndjekur Sanremon në mënyrë skrupuloze, unë nuk e pash kurrë këtë vajzën në asnjë moment dhe në asnjë lloj shpërfaqjeje. U futa për të kërkuar në internet çfarë thuhet për të në mediat italiane dhe nuk ka asnjë informacion në asnjë media italiane. Pra, edhe po të klikosh, unë shpletova një 10 faqe të Google-it, njëra mas tjetrës dhe janë vetëm lajme shqiptare. Madje edhe në anglisht, sepse ka media që soti për shembull paska thënë Part of Sanremo 2022, Antonella Berisha confesses. Është pjesë e Sanremos 2022. Albeu. Çfarë kemi tjetër këtu? Telegrafi, Antonella Berisha flet për paraqitjen Sanremo 2022. Info Kosova, Antonella Berisha rrëfen paraqitjen Sanremo 2022. News.lexo.al, pjesë e Sanremos 2022, rash direkt në sy, ka thënë Antonella Berisha. E pra, pak a shumë këtë janë titujt. I rash në sy VIP-ave italian, thot Panorama. U bë pjesë e festivalit të Sanremos. Të gjitha këto gjërat më nxitën që të kërkoj dhe më shumë dhe në asnjë vend nuk gjeta asnjë informacion dhe në gjitha çpashun të paktën në kanalet në Rai nuk pash asnjë copëz të Antonella Berishës. Dhe thash me vete, po çka ndodhur? E vërtetë është që më qarkullua një screenshot të një portali italian të para një kujtun një jave, i cili fliste për një prezencë në Sanremo apo në kujtun të një të kësaj vajzës. Dhe kaq. Po unë atë portali nuk e gjej më. Kështu që me shumë mundësi ka që një nga këto portale italiane ose ka shumë portale në botë që ti paguan për të prodhuar një lajm dhe për ta mbajtur disa orë dhe për ta fshirë pastaj. Kështu që e gjithë kjo puna Sanremos është me sa duket e gjitha thjesht në kokën e zonjushës Antonella Berisha. Mirë, por çështja që më shqetëson mua nuk është që kjo zonjusha do të bëhet e famshme. Në Sanremo, për ata që nuk e dinë, është një qytet. Është një qytet ku edhe ai që shet byreqe mund të thotë që jam në Sanremo. Pra të jesh në qytetin e Sanremos nuk të bën më domos pjesëmarrës në shown e Sanremos. Po çfarë thot kjo goca për veten e vet? Pra të gjitha informacione me qindra faqe, mos më thën me mijëra faqe në shqip në Google kanë marrë një informacion që vjen nga Pasditen Top Channel. Dhe më vjen shumë keq që gazetarët e Pasdites dhe vet Bjeta nuk marrin mundimin të bëjnë një kërkim serioz për të marrë dhe burime të tjera, se ti nuk mund të marrësh. Un mund të them për shembull që kam ka qenë një periudhë kohë kur jo një periudhë kohë, por para shumë vitesh, një këngëtar tan, Frederik Ndoci, kishte deklaruar këtu që kishte fituar një 10 çmime Grammy. Tani, ai mund të thotë që ka marrë 10 çmime Grammy. Po gazetari ka për detyrë që ta verifikoj pak të lajmin. Pra kjo zonjusha mund të thotë që ka qenë ose merr pjesë në Sanremo, po duhet verifikuar nga një burim i dytë, gjë që
pasdite nuk e bën, Bjeta nuk e bën, gazetarët e Bjetës nuk apo gazetarët e Bjetës nuk e bëjnë. Dhe jam i detyruar ta bëj unë dhe prandaj nxepem se harxoj kohë duke kërkuar për njëri që as e njoh dhe as dua ta njoh. E gjitha kjo sepse më shqetësoj, do më preku për sa i përket pjesës së sjelljes së mediave. Pra si është e mundur që gjithë këto media nuk marrin mundimin as ta verifikojnë si lajm, por thjesht e citojnë dikë që halucinon. Shiko çfarë thot ajo prit hap një lajm. Shiko çka thon kjo vajza, me sa duket e ka thën tek Bjeta. Dhe gjitha media kanë marrë për të mbushur, thot janë mësuar. Pra kjo flet me një lloj përbuzje për televizionin shqiptar që me demek nuk e kuptojnë ata ç'ndodh në Itali dhe ç'po bën kjo në Itali. Jam mësuar thot me TV shqiptar, këtu është ndryshe. Ndije shumë s'di si them kënaqësi e madhe. Rash direkt në sy me këto veshjet. Kishin mbet me gojë hap. Tashti, në qofë se kjo është pjesë e Sanremos, dhe fakti që ata kanë mbetur, pas kanë mbetur pa gojë italianët, nga veshjet, nuk do thotë, se shiko, kjo thotë, pra këtu thuhet ndër të tjera që kjo, modelja bukuroshe ka treguar se është e angazhuar me aktivitetet e para ditës para spektaklit. Kryesisht në intervista me VIP-at. Unë nuk e di çfarë lloj intervista është ka bërë. Nga njerë edhe pastruesja të pytë mirëmëngjes si u gdhive. Kjo nuk është intervist. Unë nuk pash asë një intervist të saj në asë një loj vëndi, në asë një loj media italiane, sidomos në ato që mërëshme San Remon. Kështu që nuk e kuptoj se çfarë ka bërë për qënë ka që famshme dhe për të përfolur në për tavolina dhe për të bërë, po themi, pisë eksperiencës San Remon, sa të që shonë San Remon, si puna ime. Kaq për sa i përket kësaj gocës, nuk ka qenë, nuk e di ku ka qenë, mund të ketë qenë ndoshta në një nga këto festa që bën më mbrapa San Remos. Jo San Remos, më fal, në qytetin e San Remos. Sepse sigurisht mbas spektaklit ata hapërdan në përvende, ka harbim, ka pije, ka femra, ka kokainë, ku diun. Edhe mund të jesh pjesëmarrës në këto festa, kjo nuk do thotë fare që je pjesë as e spektaklit, as e San Remos si eveniment. Dhe e vetëm në qytetin e San Remos prezent. Kaq, kaq për këtë gocën, kaq për gjithë mediat që turp tu vi, që publikojnë dhe edhe turp edhe Bjetë, jo Bjetës, po emisionet e Bjetës, ata që merren me emisionin, që i kanë dhënë hapësirë për të gënjur edhe për të mbushur hapësirën tonë me një budallë të tillë. Dhe për të mlodhur mua, pa gjithë sarimin e kam se jam mlodhur. Kam harxuar 20 minuta nga jeta ime për të kërkuar të vërtetën mbi këtë gjë. Dhe nuk ka asgjë atje. Në web nuk ka asgjë për aktivitetin e kësaj zonjushës. Le ta fshijmë nga memoria tani. Do t'ju japim pak reklamave, mbas reklamave do t'ju lëshojmë një gocë, një nga ato këngëtarët që kanë qenë vërtet në San Remo. Është Ema, me një nga këngët më të veçanta edhe më prekse të të gjithë festivalit të San Remos. Ogni volta è così e dëgjoni mbas bllokut publicitar se u mor DJ Weze pesh më bëre more. U mor goja. S'më vin fjalët, harrova shqipen duke folur për Antonela Berishën. Sot nuk është e hënë.